Violina, Violina Cigona, shpejt e përdojnë e tuaja. Pra, mi nërua si që thash dhe në fillim në fund të pjesës parë. Bankers? Bankers Petroleum. Mi për ka një moment. Të gjitha këto firmat, ose më sakt firmat që përpunojnë naftën, që është në rast Bankers, të gjitha këto pjesa themi mbeturina, në fojze, ose mbetja duhet të grumbullojnë në një grop ekologjike. Po, që quhet? Që ti ruajnë aty mos shpërndan. Në disa gropa, dhe bëhet fjalë për gropën ekologjike numër 7. Numër 7. Po 7 është numër fati, pse 7? Bravo, si shikoj shikoj çka ndodhur. I grumbullon këtu ato mbeti e vet ajo? I grumbullon, u mbush gropa. Ku ta çoj? Mirë, si bëhet? Ndoshta, ka gjetur një mënyrë të thjeshtë dhe mirë ka bërë. Po. Nëpërmjet një pompe, i merr këto mbetit ekologjike dhe i derdh në një përrua që është aty pranë. Më fal. Po këto nuk bëjnë dot gropën 8? Apo një 7 kanë edhe me atë kryen punë. Pasi i derdhën në këtë përrua, Roger. Si kanë shkuar deri ke 7-a, se përderisa kanë bërë 7-ën, kishin bërë dhe 8-ën. Ndoshta e kanë 8-ën, po ka marrë edhe kësaj 7-ës. Ah, duan të mbajnë 7-ën në nivel. Okej, bravo. Që të mos kalojnë nivelin. Pra, me nëpërmjet një pompe dhe një tubi, e cila e derdhin ke pellgu, ke një përrua aty. Po, për rrojë fshatit. Për rrojë fshatit tonë ujë i kulluar. Ujë i kulluar, jepi shkrepse. Duke gërgulluar, bukur. Dhe ky përroj e të hes, ky përroj ashtu. Në përfshat. E të hes dhe përfshat, po pim baktia atje, ka ngordur delja e lopë në fshat. Nga ujë ka ngordur delja? Po, e të hes ky përroj, derdhet në? Derdhet në? Në lumë. Në Seman. Në Seman. Bravo. Ku shkon? E të hes Semani, e të hes Semani, derdhet në? Nga Adriatik. Bravo. Ja u maru tiki. Gordhën balenat. Dije pa kreplakon dhe sirjevën. Përshëndetje miqtë, çfarë ne ndodhemi sot në fshatin Jagodin të bashkisë Roskovec në qarkun e Fierit. Kemi ardhur këtu pas një ankese të bërë nga kryeplaku i këtij fshati, Zoti Gëzim Çepela. Ankesa e zotërisë lidhet me ndotjen e mjedisit që po shkakton kompania Bankers Petroleum, e cila prej vitesh shfrytëzon pasuritë nën tokës, naftën në këtë zonë. Zotëri, konkretisht si qëndrohen problemi dhe përse ju hidhni këto akuza kundrejt kësaj kompanie? Ne kemi një grop ekologjike që mblidhen të gjitha dëngëtimet e naftës, mbeturinat e naftës. Unë vura re që nga gropa hidhesh ujë në drejtim të lumit Seman me një pomës që poma nuk ishte stacionere, po e lëvishme. I njoftova, ma ta më prun disa analiza, po mi prun anglisht. Këto analizat unë ku kuptova dhe u tha që unë do t'i bëj analizat nga anë e ime, dhe kam marrë iniciativën i bëra analizat i bëra në mënyrë private, kam paguar këto analiza unë i bëra në Fier. Pra ju keni bërë në institucionet shtetërore? Shtetërore, analizat e mbërë në institucionet shtetërore. Kjo përgjigje thotë jo konform normave të lejuara për pirje dhe për vaditje. Si pas këtyre analiza, fletët analizave, unë vajta u drejtova në drejtorinë rajonale të mjedisit. Atje më thanë që nuk duhet bërë shkarkimi ujit të kësaj grope ekologjike. Këtë iniciativë e mora për arsye se unë kisha ankesa nga banorët të fshatit tim. Janë ankuar se u ka ndotur ngordhje baktish, pin ujë baktit të një kanali aty që bërë shkarkimi i këtij ujë të kësaj grope. Gropa numër 7. Ne nuk u lejuam që të filmojmë dhe nuk morëm aprovimin e kompanisë e cila shfrytëzon naftën në këtë zonë për të filmuar pikërisht në gropën ekologjike e cila mbledh të gjitha papastërtitë dhe më pas i derdh nëpërmjet kësaj pompe në një kanal, por ne arritëm që të sigurojmë disa pamje. Ndiqni pak. Ujë që kemë është pasagji, mbaj në endën në mëlqi, dirët, në barku ujë, s'ka në arave dinerët, ka në hegjë me shërinë, në në ngorë në 20 kokë, në kërme që jenë të poshë, kanalë. Ai kanal ku derdhej ujë lidhet në mënyrë të drejtë për drejtë me lumin Seman, pra me këtë lum, i cili më pas e ka derdhjen në detin Adriatik. Si të duka i ujë që vine nga gropa ekologjike nr. 7 që derdhjen që ati në përrua, në pelë që ishe? Bankers, you are okay. Katunarët të ndrojnë vaje dhe filtra deleve, se vini moment që zma më delja. Bravo, nuk ka ngordur delja si shkak e pires në ato pelë që në ato gropra. Minimumi filtrin e naftës ndrojnë i deles,
Pasi që ka kjo dele që pika uj, pa më një mask për para, ta gulloj ujin. Një filtr dele këtë urini. Shkjo. Ty të duke ndotur a i pelgu atje? Jo, i qfarë, që disi i ten qumës të atyre, benzin. I ten shu falj, i ten shu lëngë për zip. Do me dhe me aftë pelgun atje, po të edhësh një shkrepse. Digje dynjaja. Bank është i shqetësuar dhe në vuri dispozicion, dhe gjoni dhe azotri, ne kemi analiza mjedisore. Në anglisht. Në anglisht. Në anglisht. Duhet i bëjnë ke kunati i pronarit bankers, për dhe sa ka ndalë për dje pozitiva. Kukër, të gjithka është brënda normave, të gjithka brënda parametrave, ajo pompa që... E da e njolla atje që ju duket ndotje, jo. Bankers thot që është brënda gjithë parametrave, ne respektojmë ambientin dhe mjedisin. Krye plaku i fshatit të gjëndrojmë pak tu, mënyrën të ti... Me shpenzimet e veta. E veta, sepse u ankua fshatit, mërë të tri, ka për analizat. Ore, nuk ka një institucion adekuat në këtë vënd që të bëjë analizat e këtyr... Analizat, gjanëm, si që i thoi njerëzit. Po, ka. Ka. Kush është? A, RM në fjerë. A, RM-ja? Po. A, RM-ja ka një problem shumë madhë, të tri. Mu për para RM-s është një lumë, atje ka lonë, një lumë. E di si është ai lumë? Ka lidhje me këtë bankers? Jo, nuk ka lidhje. Çështje tjetër. RM-ja që duhet mbrojë mjedisin, që duhet bëj analizat e ujit të tjerë. Ka një prrua atje, ka një lumë aty afër. E di ç'ndodh me atë lumin? Ç'a ndodh? Nije pak. Shikoje. Beturina ishin ato? Ha? Apo ishin karkasat e deleve që gordhin? Jo, ato nuk ishin beturina. Ato janë lule që hidhen e pashejnë në lumë, që të shpërndahen e gjithë. Gjonë që të rëtëm, falë. Një pyetje kam. Urdo, gjake. Ku shkoj për në jug, shikoj që aty në seman me kalam njerëzit qosë zëmpesh. Në ato ujra që po ngordhin delet kur i pin, shkapin ato me kalam se jam kur... Po kapin në një qizme të vjetëra, në një shapka, sandale, me i gjekshu të kësaj natyre. Pra, jo ljarkë. Tek Bankës Petrolium, në grobën ekologjike nëmër 7, ku një tu bashu lirëshëm dërdh ujrat e ti. Bankës nuk e di kush e ka vendosur. Pa, bravo. Për para RM-s, ku duhet ishe mjedisi dzidz, i pasër, ju e pasër si shkarkojnë plerat drejt e në lumë. Po qese, po bidonat e gjitha, do thoni ju një pjesë janë të RM-s. Se ti, do të kemi vetëm pas pak për sëri për thoni për një tjetër fenomen. E, po kjo punë. E mani meni për ato lopët që folim në Durrës. Që thejeshin aty në katë pare dele. Po ngordhin lopët? Jo, jo. Po pinuji? Jo. Qa? I pa njonin po gradet, dëngë mërejnë e më shpi. Hapi një grobë shtatë aty. 60 kokë dhi. 60 kokë dhi? E? Bankers! E? Një grobë shtatë po gradet. Kemi pas pak. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069-60-64-444 si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiran Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiran.